Kryetari i Partisë Demokratike për Durrësin, Ferdinand Gjaferaj, ishte sot në qytetin Bregdetar, ku është ndalur një nga zonat më problematike nga tërmeti. Ai pa nga afër situatën në vend, në lagjen numër 17, ndërsa u shpresi situata në Durrës, edhe pse ka kaluar një muaj nga tërmeti, është ende problematike. Unë do të thoja që PD-ja ka konstatuar shumë, se këtu akoma nuk do bëhet asgjë, por sot kam dalë për një problemë që është më mallori i gjithë problematikës tërmetit. Këtu jemi në lagjen 17, një lagje goxha e dëmtuar. Është për të ardhur keq, ashtu sikur se e thatë dhe ju. Ka kaluar më shumë se një muaj dhe qeveria vazhdon me të njëjtin mekanizëm si këto 7 vite. Edhe në kushtet e gjendjes së zakonshme, thonë që po ngrëm struktura vetëm për propagandë që nuk japin zgjidhje. Edhe tani prej disa ditësh është ngritur Ministria për Ndërtimin dhe askush nuk thotë çfarë po bën kjo ministri. Në vijnë të akuzës që Partia Demokratike ka bërë ndaj ish-kryetarit të bashkisë Vanxhush Dako, Gjaferaj u shpreh sot se nuk është në Durrës për t'i thënë kryeministrit se pse e riktheu Daku në krye të bashkisë. Sepse sipas tij, këtë dim mirë qytetarët e Durrësit, po për t'i thënë se çfarë do bëhet me familjarët durrësak dhe problemet e tyre. Nuk jam këtu në lagjen 17 për t'i thënë kryeministrit pse riktheu Vanxhush Dako në krye të bashkisë. Nuk jam për t'i thënë sepse këtë e din mirë qytetarët e Durrësit. Nuk jam për të thënë pse ato 150 milionë euro të koncensioneve nuk i jep për dëmtuarit e tërmetit. Se edhe këtë e din mirë. Din akoma më mirë qytetarët e Durrësit pse riktheu Arben Ametajin në kryet Ministrisë së Ndërtimit. Apo pse më njëherë i vetmi vendim që ka marrë ishte për të prishur banesat. Kam dalë për të thënë çfarë do bëhet me këto 10 e 10 familje që kanë investimin e jetës tyre në këto banesa dhe qeveria ka detyrimin t'i dalit i thotë, t'i nxjerr sepse nga paniku i pasigurisë tërmetit kanë dalë në panikun e pasigurisë për të ardhmen. Në lidhje me hetimet e prokurorisë për tërmetin, Gjaferaj tha se hetuesit janë marrë me cironkat, sepse janë kapur vetëm ushtarët, generalit janë afër Ramës dhe me Ramën. Kemi pasur një dalje publike për këto, janë marrë me cironkat. Pra e gjitha ajo punë në thonjza profesionale e prokurorisë ka dalë me kapjen e ushtarëve dhe generalet e kolonelët janë akoma afër Ramës dhe me Ramën.